بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد. بلين الله عز وجل صوت سيتم رالله جل وعلا سيم بر جنتين يان شقاتت فوتيس جنتين الله عز وجل دوت بلين الله عز وجل سيم دشقا بر شقاتت كفوسي نيريون جنتين الله عز وجل وبرا كفوسي نيريون جنتين الله جل شم نكان باك نمبر تيراش نمبر تيما سيجر مير بود ديتارت e përkufizojnë ose thonë që gjitha ato vepra ndëlidhen me tri themele. Themele kryesore që pastaj ato degzohen edhe zgjerohen. Si themeli parë është imani, si themeli dytë është takvalloku, do thotë devotshmëria, dhe si themel i tretë është vepra e sinqertë për Allahun në përputhshmëri me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do thotë këto janë tri themele që janë bazë esenci. Nëse njeriu nuk i posedon, atëherë është vepra është e kotë, për shkak se nëse nuk ka iman, atëherë nuk pranohet si vepër. Nëse nuk ka devotshmëri, njeriu do të bëjë gjuna, dhe nëse vepra nuk është për Allahun dhe nuk është për devotshmëri me sunetin e pejgamberit, ajo është e refuzuar. E kështu që njeriu nëse i plotson këto tri ose realisht nëse ka iman dhe ka takvallëk, edhe vepra është për Allahun dhe për devotshmëri me sunetin e pejgamberit, atëherë me lejnë Allah shpresoj që e vej për të pranohet tek Allah Zotëri dhe të bie shkak që njeriu të hyjë në xhenetin e Allahut. Ne cekëm që veprat janë shkak që njeriu të hyjë në xhenetin e Allahut. Gjithë mirë, po nuk janë esenca për hyrjen në xhenetin e Allahut, sepse në xhenetin e Allahut hyjët me rahmetin e Allahut. Rahmeti i Allahut është ai i cili na fut xhenetin e Allahut. Allah kur e shef robin e tij që përpiqet, mundohet, i merr shkaqet, i merr sebepet, atëherë Allah Zotëri shpresoj ta mëshiron atë. Edhe ta futet në xhenetin e Allahut. Përndryshe, nëse ai nuk mundohet edhe braktis veprën, atëherë është problem sepse ai shifet në zemrën e tij që nuk ka vullnet për me punu për xhenetin e Allahut azhajal. Si shkak i parë me lejnë Allahut është imani në Allahun, pejgamberët e Allahut dhe ditën e kiametit. Besimi në Allahun azhajal është esenca, baza. Besimi në pejgamberët e Allahut po ashtu është bazë, është tyll e imanit dhe po ashtu besimi në ditën e kiametit. Normalisht nëse mohot diçka që ndëlidhet me Allahun, që Allah neve na ka obligu ose na mëson për me i besu, atëre njeriu nuk është besimtar. Për shkak se ai realisht nuk i beson Allahut të zogjel. Po ashtu ajo që ka të bëjë me pejgamberin e Allahut. Nëse njeriu nuk i beson njërit prej pejgamberëve të Allahut, atëre ky person nuk është besimtar. Edhe nuk është musliman, nuk ka mundësi me hyj do thotë në Islam. Dhe po ashtu nëse nuk beson diçka nga dita e kiametit. Kjo është më e rrezikshme se të nesh mund nuk e mohon Allahun. Nuk e mohon pejgamberin e Allahut, mirë po mohon diçka nga fshesit. E mohon dënimin varr, ose e mohon xhenetin, ose e mohon xhenemin, ose mohon diçka që ka të bëjë me gajbin, me çështjen e ditës së kiametit. E kjo normalisht që bie ndesh me besimin e muslimanit. Edhe me këtë nuk ka mundësi që njeriu të ketë iman, se mohimi i një shtyllë do thotë i thyen i prishin edhe shtyllat e tjera. E Allahu subhanehu ve te thotë: "Sabiku ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi sema'i wal ard uidet lil ladina amanu billahi wa rusuli." Thot shpejtoni për faljen e Zotit tuaj dhe për xhenetet që gjerësia e tij, për xhenetin që gjerësia e tij është sa gjerësia në mes qiejve dhe tokës, që është përgatitur për ata që besojnë në Allahun dhe pejgamberin e tij. Dalike fadlullahi yutihi men yasha. Kjo është dhuntia, mirësia e Allahut që Allahu ja jep kujt të do. Wallahu dhul fadhil adhim. Allahu me të vërtet është dhuruës i madh i mirësive dhe i dhuntive. Pejgamberi sa sem thot hadithën e Ubadit ibn Samit, thot kush dëshmon se nuk i takon adhurimi askujt me drejt përveç Allahut, dhe se Muhamedi është rob i dërguar i tij, dhe se Isa është rob i Allahut dhe i dërguar i tij, dhe fjala e tij që i ja hedhi Merjemës dhe shpirt prej ti, qëfar komenti ka kjo? Se ndokush e ketë shkupton, ose realisht janë mundu disa që ta morin këtë si argument që Isa a.s. është i biri Zotit. Për shkak se kur thua është fjallë e ti dhe poshtu shpirt prej ti, atëre do të thot që është pjesë prej Allah, të ashtu i bje do të thot si pas kuptimi disave, me për realisht kjo është gabim. Ku Allah thot që është fjallë e ti, qëllimi është fjallë akun, bëhu. Allah Zotëri ka thënë bëhu edhe është bëhu. Isa nuk është fjala kun, po me fjalën e Allahut bëhu është kriju. Dhe shpirt prej ti, qëllimi është shpirt, sikur se gjithë shpirtrat e tjerë, nuk ka dallim.
Nuk është as Zot, as i biri Zotit. Ash kriju me fjalën e Allahut, kun bëhu ash bë, me ta bë Allahu xhel me dije se sa i plot fuqishëm është. Allah e krijoi Ademin pa babë, pa nënë. Por Allah na shumë e lehtë që Isa të jetë pa babë. E këtë formë Allah ka thënë bëhu ash bë. Dhe shpirt prej tij do thotë një sikur se shpirtat e tjerë, nuk ka dallim asgjë. E kush beson që Isa është rob edhe i dërguar i Allahut? Da që e ceka më herët, dhe se gjenneti është hak, dhe se zjarri është hak, Allah do t'a fuse në gjennetin e ti si do qoft ose si do qofshin veprat e ti. Allah e fut në gjennetin e ti. Po shu thot për me sesem, kush është i knaqen me Allahun për Zot dhe me Muhammedin si pejgamber, dhe me Islamin realisht fillimisht, dhe me Islamin si din, dhe me Muhammedin si pejgamber, si pejgamber, do thot ati i obligohet gjenneti Allahut. Kush është i knaqur me Allahun si Zot, me Islamin si fe dhe me pejgamberin si pejgamber, ati i obligohet gjenneti i Allahut. Normalisht që imani patjetër duhet që të përcillet me vepra. Do thot duhet që të pasohet, që të ngjeket me vepra, se ti ka mundësi me pretendu që je besimtar, mirë po realisht nuk punon. E imani duhet me dhën fritët e veta. Fritët e imanit janë veprat që besimtari vepron. Edhe aludojnë që ai person ka iman. S'ka mundësi ti me thonë që un kam iman, mirë po realisht nuk punon, nuk vepron. Ai njeri s'ka iman. E thot Allahu xhuxher, thot walladhina amanu wa amilu salihati ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Thot ata që besojnë. Dhe ata që bëjnë punë të mira, thot ata do të qenë banorët e xhenetit ku do të qenë përgjithmonë. Po Allahu xhuxher, thot inel ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula. Ata që punojnë vepra të mira dhe që besojnë fillimisht, punojnë vepra të mira, për ta do të ketë gjennetet e firdausit që do të jenë vend banimi tyre. Po shë Allah thotë, vëbëshiri ledhina amenu, vëmilo salihati, enë në lehum gjenne. Thotë përgzoj ata që besojnë dhe punojnë veprat mira, se për ta do të ketë gjennete e shumë ajete tjera. Shkak tjetër që njeri në fund gjennetin Allah të është islami ti dhe puna me shëriatin ose me ligjet e ti. Në gjennet nuk ka mundësi për me hi përvec se ai cili është musliman. Kështu na mësoi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, pavarësisht dikujt ai pëlqen apo nuk i pëlqen, kjo është realiteti. Ne jemi muslimanë, i besojmë asaj, edhe nuk e mohojmë atë që neve na ka mësuar pejgamberi Allahu ta subjek. Thot ose transmetohet siç e cek Imam Muslimi librin e tij, thot që pamësem e thiri Omerin, edhe i tha: o Omer, për hapë këtë lajm njerëzi, thirrë këtë lajm njerëzi se nuk hyn xhennet përveç besimtarit. Nuk hynë gjennet përveç besimtarit. Me transmitim qëtër thot nuk hynë gjennet përveç se aji cili është musliman. Dhe kush ndron njët jashtë islamit, aji të qëtë nga banorët e zjarit. Allah thot uëmen jebë të gji gajra l'islami dinën felen juk belemin hu. Thot aji cili kërkon fe tjetër jashtë islamit nuk pranohet prej ti. Ashtë e refuzuar. Inë e dinë e indalojnë islam. Feja e pranuar të ka Allah është islami. Fejtë qëtër Allah zë gjellë nuk pranuar. Imam Bukhariu e shënon një hadith ku pejgamberi Allahut e cek një ëndër që e ka pa dhe ua transmeton ose realisht e përcjell pejgamberi Allahut. Thot e poshtë në ëndër, thot sikur Gjibrili më erdhi te koka ime, dhe poshtë Mikaili më erdhi te këmba ime, edhe njëri qëtërit i thoshin ata dy, do thot melekt, i dhiriblehu me thelen, qërcoja ose tregoja Muhammedit një shembull. Sjellja një shembull, një shembull praktik përse i përket pozitës së tij, umetit dhe islamit. Edhe i thot: isma semiat udhunik. Tha: dëgjo o Muhammed, dëgjoshin veshët e tua. Dhe i tha: mendo, mendo zemra jote u zgjeroft në mendim. Do thot edhe e mësoj ose paralajmëroj që të ketë kujdes që të dëgjoj pejgamberin e Allahut, po njëkohësisht edhe bën dua për të. Edhe i tha: shembulli yt dhe shembulli i umetit tënd janë sikur se shembulli një mbreti i cili ka marrë një vend, një tokë, edhe pastaj e ka ndërtuar në të një shtëpi, dhe pasi që e ka ndërtuar shtëpinë e ka bënë të një tryezë. Pasi që e ka bënë tryezën e ka dërguar një pejgamber që njerëzit të i thirrë që të vinë për me ngrën. Do thot mbret i cili ka pos tok e ka ndërtu një shtëpi,
Pasi që ka ndërtu shtëpin, e ka vendos një tres, edhe i ka thonë ati të dërguarit, qëllimi është për personi që dërguat, i thunë gjuhë në arabe e rësull. Pavarësisht edhe personi do thotë i cili dërguat për dikun, kur e qonë një porosi ose një amanet, i thotë rësull. Thotë, dil edhe thirje ta, e disa për e tyre janë për gjithë ftesës, e disa për e tyre jo, e i thonë me lekë që Allah është mbreti në këtë rasi shembul. Kurse a i vend është islami, kurse toka është islami, kurse shtëpia është gjeneti, kurse ti o Muhammed je a i cili je dërgu. E ti o Muhammed e jo që ambete që ti me thirë feja, po? Kusht përgjigjet i hynë islam. Kush hynë islam, a i do të hynë gjenet, e kush hynë gjenet do të haje nga gjithë ato mirësit e gjenetit të lutë. Kështë shembulli që Gjibrili dhe Mikaili i ja përmendën pejgamberit Allah për mja boqart pozitën e islamit dhe fes së ti dhe poshtu dhot aj si pejgamber qëfar pozitë e konë. Si vepër e tret, e rrodhës është realizimi i teuhidit ose njësimi të Allahut, teuhidit të pasër. Thot pejgamber së sem që kush dëshmon që nuk i takon adhurimi askujt me drejt përveç Allahut, dhe si Muhammed është i dërguar i Allahut, e cekët me sinceritet nga zemra e ti, vetëm se Allahu do t'ja ndaloje ati gjenimit, zjarëmin e gjenimit. E i thot Muadhi, se këtë hadith ja përmendi pasën Muadhi të radionon, i thot, ja Rasulullah, a dal t'i lajmëroj njëzit për këtë, se kjo është përgzim, përgzim i madhë. Do thot që kush dëshmon, kush thot, e shodhen la, ila, ila, Allah, e shodhen Muhammed, Rasulullah, e thot nga zemra e ti, Allahu do t'ja ndaloje ati zjarë me gjenimit. E Muadhi kërë do gjë ju gzu, i tha ja Rasulullah, a t'ja tregoj njerëzve këtë, i tha përmësim jo, se njerëzit atërë do t'bën dembele, për ta se nuk punojnë. E atërë thuët që Muadhi nuk e transmitoj këtë hadith vetëm se para vdekjes ati, shkaku i frikës që mos t'jen gjëna. Se me pas përmend maharët, kishte frikë që njerëzit do t'a braktisin veprën. Pa vepër nuk hidhet në xhenet. Shikoni kur braktisat vepra është problem, dikush mendon shumë e thjeshtë është kjo çështje, ama nuk është ashtu. Për shkak se ti kur dëshmon ti paqetër dushën punu me këtë që dëshmon. Pa punë nuk ka mundsi. Rreziku që tash kush të garanton ty se ti i cili nuk fal namaz ose nuk kapesh për ligjet e Allahut që ti do të qesh stabil. Ti mundohesh në vazhdimsi ditë e natë prej mëngjesit deri mbrëmje. Edhe megjithatë tash rrezik lëkundesh. Hik dështon, devion, deri në fund nuk e di a ke për me qenë musliman ajo. E kush të garanton ty që nuk ja ban asnjë sejdë Allahut që jetë tamam musliman? Allah e di sa shirkun e bane, sa kufrin e bane. Për shkak se nuk ke dijeni, edhe çështja tjetër se ti nuk në zemrën tonë nuk ka iman. Si ka mundsi ti mi dal ball gjithë atyre problemeve? Bindjeve, tekave, ashran. E zemra nëse nuk ka iman, s'ka mbrojtje. A dhe më sa mashtrojnë vetën. Sepse komenti i këtyre haditheve është komenti i gjërë. Për nuk është qëllimin që ta komentoj. Qëllimi im është ta përcjelli atë që e kam përmendur ulemat prej shkaqeve të hyrjes xhenet. Se këtu ka fjalë dhe fjalë shumë, mirë po nuk duhet që të na mashtrojë shpresa e ta praktisim veprën. Jo asesi. Madhi këtë hadith nuk e ka përmend deri në fund, pse? Ash frigu, ka thonë që njerëzit do të bëhen dembele. Po e ka ditë që pejgamberi Allah nuk e ka ndaluar. Prandaj shkaku i mos të hyjnë gjuna e ka transmetu këtë hadith për mesesim. Thot me një hadith qëtër që e transmeton Omeri radiolanu, thot që për Omeri Allah ka thonë lajmëroj njerëzit që kush dëshmon se nuk i takon adhurimi askujt me drejt përveç Allah dhe si më mesesim ashtë do thot ose në këtë rast hadith i karë vetëm se për dëshmin pa e cek për mesesim. Kush dëshmon që nuk i takon askujt me drejt adhurimi përveç se Allahu të vetmit, e thot këtë me sinqeritet do të hyjë në xhenetin e Allahut azhual. Normalisht ai i cili mundot edhe realizon teuhidin, po është gjunaqar, mëkatar. Edhe ka do thot gjunoj shumë, ato të hyjnë në xhenetin e Allahut normalisht sipas besimit të ilusionetit, është ai person i cili është gjunaqar, është mëkatar. Mirë po, e realisht, aja është njësues i drejtë e Allahut, nuk i ban idhujtari, nuk i përshkuan ortak. Ky persona do t'i në gjenet, me lejnë Allahut nëse Allahut nuk e falë, edhe ky nuk pendot para se të ndroj jetë, atërët do t'i në gjenem.
deri sa Allah ta pastron e më vonë e nxerr edhe fut xhenetin e Allah ta zbuxhel. Argument për këtë është hadithi që shënon Imam Buhariu dhe Imam Muslimi e Abu Dharrit radhiyallahu anhu. Ku thotë që erdha te pejgamberi sasem me vete pejgamberi Allah te kishte një thop, një petk të bardh, gjurbardh. Dhe ishte duke fjet, thotë më vonë u ktheva edhe njëherë edhe ishte pas gjuh. Edhe unë tha nuk ka njëri, rob i cili thot la ilaha illallah edhe pastaj ndron jetë vetëm se do të hyjë në xhenet. E Abu Dharri thot ja Rasulullah, edhe nëse ka bën zinë, edhe ka vjedh, i thot edhe nëse ka bën zinë edhe ka vjedh. Ja përsërit edhe njëherë. Thot edhe nëse ka bën zinë edhe ka vjedh, thot edhe nëse ka bën zinë edhe nëse ka vjedh. Thot edhe njëherë, edhe nëse ka bën zinë edhe ka vjedh, thot edhe nëse ka bën zinë edhe ka vjedh, pavarësisht asaj se nuk i pëlqen Abu Dharrit. Ai do të hyjë në xhenet. Abu Dharri u çudit. A mo kjo është argument që ti më shkoj me bozinë? A është argument ti më shkoj me vjedha? A është argument? Me thonë unë tash pas ka thonë pse edhe nëse vjedh unë më shkoj me po në hyjë në xhenet, tamam. Edhe nëse baj zinë. Tamam, mo kush garanton ti se ti nëse bosh ashtu që ti nuk ke për me të vijë. Qëllimi për mëshem ka qenë që edhe ai i cili është zinaqar, edhe që ai i cili është vjels, edhe ai i cili është mëkatar, gjunaqar, po dëshmon edhe punon me atë që dëshmon do të hyjë në xhenet me linë Allahut. Nëse nuk pendohet dhe nëse nuk ja fal Allahut do të hyjë në xhenem, po pastaj e nxjerr Allahu xhel prej xhenemit dhe e fut xhenetin Allahu xhel. Mirë, po tash nuk duhet kjo të mashtrohet. Unë tash e kam problem çështjen e vjedhjes, edhe më shku me vjedh, se disa i kanë marrë këto argumente dhe janë tu vjedh. Edhe vjedh me bismillah, me emën të Allahut. A dini ju këta, kjo ndoshta dukujt ju duket loj, mirë, po kjo është realitet, ashtu ashtu vjedh, të na vjedhë me të madhe. Edhe kjo është realitet. Unë e kuptoj nëse e gabon, tamam. E ka smundje, njëri ka problem. Bjen zinon, tamam, e kuptoj se është gjunaqar, kara, është provu. Ama më shku me marr këtë argument edhe me thonë që unë vetëm nëse e kam te uhidin mirë, do të hyjë xhenet, ama kush garanton ti se nuk prishet te uhidi? Kush të garanton ti? Që njeri u si të fliqet, më qaq, nuk pëndohet, prishet. E du njeri me pos kujdis. Thot për me sësem, do dalin nga zjarëmi i gjenimit kushtot laj, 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 dhe në zemrën e ti është sa një kokër gruri nga emira ose nga mesia. Dhe do dalin nga zjarëmi i gjenimit kushtot laj, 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 dhe në zemrën e ti është sa një thërmi mili nga mesia. Do dalin nga zjarëmi i gjenimit kushtot laj, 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 dhe në zemrën e ti është ka iman në madhësin e thërmisë atomit. Do pak, ama ka iman, do të dale me lene Allahut nga zjarëmi i gjenimit. Po shumë i janë ditë qëtë, do të dale nga zjarëmi i gjenimit kush zemrën e ti, kush ka sa një thërmi nga imani. Vepër qëtër e cila e fut njeri unë gjenetin Allahut është mos bërja idhujtari, ose mos rënja në shirkë. Për mes asem thot me një hadith ose transmetohet si që thot Xhabiri që erdi një njeri te për mes asem, i tha ja Rasulullah, mi trego dy gjërat që janë obliguse, dy gjërat që janë prej cilësive ose dy cilësi që janë nga e mira dhe e keqa që të fut gjenet apo në gjenem. Tha për Ameri Allahut, tha kush ndron jet dhe nuk i përshkruan ortak Allahut do të hyjën gjenetin Allahut. Dhe kush ndron jetë duke i bë idhujtari Allahut shok, do të hyjë në xhenem. Këto dy gjëra tha, janë prej atyre të cilat obligohen. Çështja tjetër që njeriu në fund xhenetin Allahut është kush i numëron apo i memorizon emrat e Allahut azza wa jalla. Ka një hadith për mesem që shënon ose që transmeton e Burera, thotë Allah i ka 99 emra 100 pa 1. Dhe nuk i memorizon një person vetëm se do të hyjë në xhenetin e Allahut. Allahu është tek, Allahu do të tekun dhe Allahu është tek. Me një ditë tjetër thotë pemësem, thotë që Allahu ka 99 emra, 100 pa 1. Dhe thotë kush i mëson ato? Kush i përkufizon ato? Kush i thotë ato ose kush i mban mend do të hyjë në xhenet? Këto dy hadithe në këtë rast na bojnë me di që emrat e Allahut janë 99, mirë për realisht dojnë ulemot, a ka Allah zogjen ma shumë se 99 emra? Ka. Për shak se ka emrat që normalisht janë përmend, ose do thot që ka dua që përmesem ka bo përse përket emrave të Allahut zogjen,
që Allah s.a.w. i di. Do thot që Allah s.a.w. ka më shumë se 99 emra. Mirë po këto hadithe që kanë ardhë, thonë ulema, cili është kuptimi i këtij hadithi? A është që ti më mor emrat 99 emra edhe mi radhit një nga një, edhe mi për mi me lecu ke për mi në gjenet, apo është diçka tjetër? Thonë ulema, se është që e gjëre gjatë që e kanë komentu ulema, është që disa për tyre kanë thonë që qëllimi është këtu, kush ka mundësi të imëson ato dhe të punon me to, të i mediton ato, apo të lutë Allah me gjitha ato emra, pa mos e humbas njërën prej tyre, ajdo të jenë gjenet. E nëse normalisht nëse një njëri imëson emrat Allah dhe kupton mirë thelbin e kuptimit temrit Allah, atyre qështja ti do të ndryshoja. A dini pse? Ti kure mëson emrin e Allah të Razak, funizusi, si ke për me ngje, si ke për me perceptu që shenë emrit Allah Razak, do thot që Allah furnizon. E ti kur e di që Allah furnizon, pse atë e refrikosh për rëzkët? Qa më zitësh? Rëzkët është saktu, Allah është furnizusi. Edhe pasi që Allah qenë ka furnizusi, atëre pse unë të më rëzitëm? Pse ta nëshmoj vetën time për një qështje që është saktu, edhe ajë cili ma e bëmur rëzkën është Allah? Pse unë e melon gjumon, melon namazin, për shak një pronari ose një padronit punës, se ajë nuk pranon. Ta shumë ta hidhoj Allahun, për shkak se jam nevojtar, kam nevoj për punë, po ama, ajë cili ta e përrasken nuk ashtë ajë. Aja sebeb, Allahut funizon ti. E ti kure mëson kështu edhe, kure kupton kështu edhe, kure mediton, s'ka nevojat e rati, shumë, e ti punon me to, ne nuk e kemi po Allahun, Allah nuk gjindu njo, po Allah në bas emrave cilësive ti njihet, e ti nuk komon si ndryshe për me njoftë Allahun, përveç se në përmjet emrave cilësive ti. E në këtë ras, ajë cili i mëson, i memorizon, e lutë Allahun me to, sepse ti pa që tërë ku lutësh Allahut, si lutësh? Thu, o Zot, unë jam gjunaqar, jam gabimtar, kërkoj falet e ti, sepse ti e kush? Pendim pranusi, ti e mëshirusi, ti e falës, ti e cili falë, amë nuk thu, o Zot, ti e dënë, tamam, mundesh me thonë se ti e dënuzi në atë aspekt, që nëse unë nuk pendona, më dënon, amë nuk mundesh me thonë, shemën për me një emë që nuk përshtatet me luqen tonë, dush me lutë Allahun. E Allah lutet me emrat edhe me cilësitë e tij. E ai cili mëson, i memorizon, i di, e kupton, atëherë me lenë Allah shpresohet për ta që do të vijnë në xhenetin e Allahut xhel. Andaj e jona mbetet që ne të mësojmë emrat e Allahut dhe të lexojmë për to. Çështja tjetër që e fut njeriu në xhenetin e Allahut është mendimi i mirë për Allahun subhanehu ve teala. Mendimi i mirë për Allahun subhanehu ve teala është dobinë e robit, në këtë s'ka dyshim. Pamesa se më thot me një hadith që Allah subhanehu ve teala ka thënë që un jam ashtu si mendon robi im për mua. Nëse robi im mendon mirë për mu, do qëtë dobit të ti. Nëse robi im mendon kesh për mu, do qëtë në dëmin e ti. Nëse ti mendon mirë për Allah, në është dobi favorin tënë. Kemë mendim mirë për Allah, elhamdulillah, kjo është mirë, zemra jote është e pasër. Allah është i kënaqur me ti. Nëse ti mendon kesh për Allah, atëherë kjo është në dëmin tënë, e shkatron vetë vetën. E andaj është mirë robi të mësoj që të ketë mendim të mirë për Zotin e ti, e mos ketë mendim të kesh për Zotin e ti. Ai cili ka mendim normalisht mirë, ajo e ruan nga zjarmi i xhenemit dhe është një prej shkaqeve të fuqjes të xhenetin e Allahut. Thot kam mesesë. Do dolin katër veta prej i nxjerrën realisht prej xhenemit edhe që cilën para Allahut, që të prezantuan para Allahut. Edhe urdhëron Allahu jep urdhër që të hyjnë në xhenem. E njëri prej tyre kthehet edhe i thot: "O Zot, thot unë kam shpresu që ti do të më nxjerrësh mua, edhe nuk ke për me më kthy aty." I thot Allah Zotë Gjell, i thot mos e këtheni këtë në atë vend. Shpresa, mendimi mirë për Allah Zotë Gjell. E kjo të bën, ose të përshon një mesaj, që njeri nuk duhet shpresat asë njerë kur mi humbë, ama jo të dominon shpresat taj. Se nëse dominon shpresat e ti pa vepra, atëre dije që ke dështu. E kështu që mendimi i mirë, situata kur duhet që të ketë mendim të mirë. Mendimi i mirë është rati për zemrën, rati për shpirtin, taknosh zemrën. S'ka nevojë me lodh shpirtin tënd ti për kurrë gjë tjetër. Mendimi i mirë është rati. Poshtë prej shkaqeve të tjera është që Allahu xhel ta futet me rahmetin dhe me faljen e tij. Këtë përmendëm. Ku e pyetëm pjesëm kur tha dinë që në xhenet nuk ka mundësi ndonjëri të hyjë me veprat e tij, thënë ja Rasulullah, as ti
Tha asun përvese nëse Allahu më fut ose më zhy ose përvese Allahu së gjelë nëse më fut gjennetin e ti me rahmetin edhe me fagjen e ti. Prej veprave qera që njeri në fut në gjennet është takvalluk. Takvalluk është tem e gjon shkurtimisht përse përket definicionit termit devot shmëri, takva, takvalluk. Ulemot kanë folë shumë gjera gjatë dhe i kanë cikë disa definicione. Pa ajo nëse përmlidhen gjitha ato definicione, ajo që bjenë shuja është që gjitha ato lidhen me disa qështje. Qështje e parë është që në mes teje dhe në mes dënimi të Allah të vendosë është një parambroj. Kjo është ajo kryesorja. Do thotë takvallëk, devot shmëri, është që ti në mes teje dhe dënimi të Allah të vendosë është një parambroj. Do thotë ti e këtu, dënimi Allah të është këtu, ti e vendosë një parambroj. E paramburoja qëllimi është që mos të preke dënimi i Allahut, pa e paramburoj që ty të mbulon. Kjo është takvalloku. Do thot takvallok qen kanë ato veprat e mira që ti do thot i vendos për para vete. I ik atyre gjunove. Atyre gjithë atyre rreziqeve e vendos për para vete një paramburoj e cila do të mbrojë nga dënimi i Allahut. Kjo është devotshmëria. Si ka mundësi ai për me arrit me vepra të mira? Me vepra të mira, me adhurime, me mendim të mirë e kështu me radhë, e vendos një parambroj e në këtë formë e ruan vetë. Kjo është e vëshmëri. Thot për me sasem, thot i te kulla, kini frikë, thot Allahun, falni 5 kohët e namazit, agjeroni muajnë e Ramazonit, jep në zeqatin, bingjuni udhëhecave tuaj, do të hinin gjennetin e Zotit tuaj me një ditë. Kjetër thot për me sasem, kura shpijë që cila vepër mas shumë ti e fut njeri unë gjennetin, Allahut ka thonë, takvallëku edhe morali mirë, kurse kur e pyetën se cila prej veprave më shumë ti hy ose e fut njeriu në xhenem, tha pejgamberi, tha goja edhe organi i tij, do thot zinoja edhe zararet e gjus. Prej veprave tjera që e fusin njeriu në xhenetin Allahut është ikja ose largimi nga gjunat e mëdha. Allahu subhanehu ve te thot in tajtani bu kebair el ithmi matunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilukum mudkhalan karima, thot nëse ju i ikni gjunove të mëdha, atëra Allahu do t'ja shlyejë gjunat e tjera dhe ne do t'ju fusim juve në xhennetin ose në një vend të ndershëm që është xhenneti i Allahut. Do thot hikja, largimi nga gjunat e mëdha shkak që njëri të hyjë në xhennetin e Allahut. Poshtë shkak tjetër është shpendimi. Allahu thot fa khalafa min ba'dih khalfun e dhau salate wa tebe u shahavate fesaufe julkaun e lgaje. Thot Allah së gjithë, thot pastyre ardhe një brezni që ata nuk e falen namazin, i pasuan tekat e tyre, e thot ne ata do t'i hedhim në gaj. Gaj fesaufe julkaun e gaje, gaj është një lugin gjenem. Thot illa men tap, përveç që atyre të cilët pendun wa amena wa amila salihan fa ulaike yadkhuluna al-jannah, përveç ata që besojnë, fillimi shpendojnë, besojnë, bëjnë vepra të mira, ata Allahu do t'i fuse në xhennetin e tij, wala yudlimuna shay'a, atyre nuk jo bë padresi për asgjë. Bindja ose nënshtrimi i Allahut dhe pejgamberit të tij, thot Allahu wa man yuti Allah wa rasulahu yudkhilhu jannat, ai që i bindet Allahut dhe pejgamberit të tij do të hyjë në xhennetin e Allahut. Thot pejgamberi sa se më hadith që shon Imam Muslimi që shejtoni, kur i biri Ademit e lexon sejdën në Kur'an, Kur'ani do thot e dimi gjithë që i përmban disa sejdë ku preferohet pëlqeta, sunet i mirë, sunet i fort realisht, që njeri kur e lexon, kur mërin ati që të bijen sejdë. E thot shejtoni në këtë ras, kur i biri Ademit bijen sejdë, kur e lexon Kur'anin, atër e largohet shejtoni, fillon për me qajtë dhe thot, ahi mjeri unë, urdhërova që ti bindem, urdhërova që ti bindem Allahut, ti bin sejdë Ademit, nuk i rash, edhe e fitoa xhenemin, kurse i biri Ademit u urdhërua normalisht edhe respektoi udhën e Allahut, e fitoi xhenetin e Allahut azhbuxhel. Thot po ashtu përveçëm kullu ummeti yadkhuluna al-jannata illa man aba, të çdo njeri prej umetit tim do të hyjë në xhenet përveç ai i cili refuzon, i thon ja rasulullah, ka njeri i cili refuzon për mi në xhenet, është e pamundshme, s'mund mendja muslimani ta percepton atë. I tha përveçëm, tha po, ta kush më bindet mua hyn xhenet, kush më refuzon ose nuk më ndjek ose nuk më bindet do të hyjë në xhenimin ose Allahut, ose realisht do thot ai refuzon për me në xhenetin e Allahut. Shkak tjetër është frika nga Allahu, nga Allahu xhel, thot Allahu walam waliman khafa
mekame rabbihi gjennetan. Ai cili ja ka frikën Allahu të t'i ketë dy gjennetit. Po shë thotë Allahu e men khafe mekame rabbihi, wana han nafsa anil hawa fe innel gjennet e jel mewa. Ai cili ja ka frikën Allahu të qëndrimit para Allahu ditën e kiametit dhe nuk e ndjek epshin tekat e ti, thotë ai do t'jetë gjennet ose vendbanimi ti do t'jetë gjenneti Allahu. Po shë stabilitetin fe. Stabilitetin në fe qëllimi është pasi që thu që e musliman edhe e i ka për fe dush me qëndru në fe stabil, me qenë ashtu, mos me qenë labil, mos me qenë person i cili lëkundet ose hik ose devion, po me qenë stabil në fe në Allah. Stabilitetin në fe në Allah të është ajo që du tjetë brenga e vazhdu që e muslimonit. Unë e përmenda ata që nuk falin ose shembol, po supozojmë person i cili ka bindje tilë që namazi do thot ashtë obligim, apo do thot nëse unë nuk e fali në xhenet, pavarësisht asoj, nuk po hi këtu. Mirë, po unë them, ai person si ka mundësi me rujt imunin? Allahu urdhëron stabilitet. Si ka mundësi ti me qenë stabil ashtu? S'ka mundësi. Ti në vazhdimsi mundohesh e punon e prej sabot ngritesh e falësh, pesku namaz e zeqate, agjërim e hik gjunave, gjitha i bën edhe në fund apo ke frikë. Ai nuk fohar ai mendon që xhenetin Allahu e ka siguruar. Pash problem. E Allahu thot inna alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Ata që thon që Allah është Zoti ynë edhe pastaj përqendrohen atë. Fala khawfun alehim, për ta nuk ka as frikë wala hum yahzanun. Edhe nuk ka pikëllim. Frikë edhe pikëllim qëllimi është momentin e vdekjes. Kur melek vin për me marr shpirtin, ata e përgjojnë me xhenetin Allah. Dhe i thonë mos u pikëllo, mos u mërzit për atë që të pret ty në tarmën dhe për ata që i ki braktis pasteje për familjen tënde. Nahnu eulia ukum, se ne jemi ata që kujdestarët e tu që kemi qenë për ty edhe ne do të kujdesimi për ata, mos u mërzit. Se ti e ki dhonë provimin, ke qëndru stabil, ke jetu si musliman edhe ke ndru jetë si musliman. E për me thonë fund, atë dëshmi nuk është e letë. Nuk është e letë. A shumë e ranë. Andaj vizitoni njerëzit para se me ndru jetë, edhe shikoni kush ka mundësi për me thonë, kush nuk ka mundësi për me thonë. Për qëllë një njerëzit për fundimet e tyre, keni për me patë. Por tonë kështu kanë vepru. Kur kanë prezentu në për ndeja, kanë prezentu momentet e vdekjes e njerëzve, edhe pastaj kanë transmitu si shtot Ibn Qayyim edhe shumë tjerë që ka pos njerëzit që kanë thonë shamat në fund. Për shkak se ta njete e ti ka shku me shamat. Ndo kush ashmar me muzik, ka fillu me këndu kur i kanë thonë thuaj shahadetin. Nuk e ka thonë. Dikush tan ditën ashmar me çështjet kota, edhe në fund ashtu ka qenë përfundimi i tij. Ka njerëzit që vdesin duke bozino, ka njerëzit që vdesin nëpër vendet fliqura që është i dhrum Allahu xhel. Ato janë realitet. E me ashmirti meditojmë që ta kujtojmë se edhe për neve do të ndodhe një përfundim. Po vetë shpresojmë që përfundimi jonë të jetë i mirë, e mos jetë i keq. Po ashtu prej veprave qira që njëri në fund xhenet është sinqeriteti. Thot pejgamberi s.a.s.m. thot kapuni për sinqeritetin sepse sinqeriteti çon në bamirësi, kurse bamirësia çon në xhenet dhe njeriu vazhdon që të jetë i sinqert edhe ta kërkon sinqeritetin derisa tek Allahu të shkruhet i drejt i sinqert. Dhe kujdes nga gënjeshtra sepse gënjeshtra çon në gjuna, gjunahu çon në xhenem, në zjarr dhe njeriu vazhdon që të gënjejë edhe ta kërkon gënjeshtrën derisa tek Allahu të shkruhet si gënjeshtar. Thot pejgamberi se mi garantoni 6 prej vetës suaj ua garantoj xhenetin. Një prej tyre është kur folni ta thuani të vërtetën, ta thoni të drejtën. Prej veprave qira që njëri në fund xhenetin Allahut është të kapurit për udhëzimin e pejgamberit dhe shokëve të tij. Normalisht janë tema krejt që duhet me i trajtu gjëra gjatë, po shkurtimisht thjesht vetë sa të më përmend një rikujtim. Thot pejgamberi se pasha atë që shpirti i tij ose pasha shpirti në momentit është në dorën e tij. Ky ummet do të ndahet, do të përçohet në 70 e 3 grupe. Njëra dhe prej tyre do të jetë në xhenet, 72 në xhenem. Do të thotë që pas ka grupe njerëz të cilët pretendojnë që janë muslimanë, mirë, por realisht ata do të qenë prej banorëve xhenemit. Ndërtimi i xhamive është një prej shkaqeve që njëri në fund xhenetin e Allahut azza wa jall. Thotë pamësim. Thotë kush ndërton xhami duke synu fytyrën e Allahut me këtë, Allahu do t'ja ndërtoj atij një shtëpi në xhenet, me transmetim tjetër, Allahu do t'ja ndërtoj atij njëjt në xhenet.
Po shu thot për amësë sem, kush ndërton gjami, jo për sy e faci dhe jo për thom, Allah do që ndërtoje ati një shtëpi në gjennetin e Allah. E shtëpit e Allah nuk ndërton për thom. As për imër, shtëpit e Allah ndërton për Allah. Nëse do me kontribu për gjami, kontribu për Allah. As për mu, as për ti. Për Allah. As për thom, as për imër, as për muabet. As me të bo muabetin, as me të me të përmend diku shak i boja ja. Njerëz i ko që kanë ndërtu gjami, gjami, kur zoni që ka dëgju. Kontribujnë e kontribujnë kur zoni nuk i njët. Ka njerëz i je pak pare kujtonë që aja është pranon i gjamis. O musliman, kuptoni një qështje, se gjami është vend ku adhurohet Allah zë buqen. Nuk është vend këtu ku njerëju kërkon me pos fam, prioritet, pasuri, ose mu pasuru, ose biznes, jo. Harre, këto e në përgjithsi. A di çfarë do të thon përgjegjësi? Përgjegjësi për Allahut. Kemë dhënë llogari. Kret, ata që kanë mirë me çështjen e menaxhimit, kanë për më dhënë përgjegjësi për Allahut të zhën. Nuk ashtu më pyet që unë edhe ti, tekat e mia, unë po du ti po do jo. Ato lej, të shpjegoj të çka do të bën. Amë në shtëpi të Allahut jo. Në shtëpi të Allahut ka rregull, Allahu ka caktuar, ka caktuar rregulla, detyrime, obligime, ka prej tyre sunete, ka prej tyre që janë prej pjesës tetikës. Duhet më ditë muslimani më mësu. Nëse i rregullon atëherë tamam. Do me drejt xhamin alhamdulillah. E jep për vete kjo dhonë. Do Allah ta ndërton një shtëpi në xhenet. U kry. Çka po do më shumë emën? Po ti kallzon nëse do po ta shkruaj emën. Për jashtë atë mend. Edhe ajt. Amë ku shkoi vepra jote? Ku shkoi? Ku? Në fund kot. E ke dhon gjithë ato parë, gjithë ato argjime dhe në fund shkove. Haram. Normal që haram. S'ke fitu kur gjë hiç. E për këtë arsye, kush ndërton? Pa kërku fam, pa kërku autoritet, kur gjë hiç, për Allah, Allah do të ndërtoj një shtëpi në gjenet. Për shkoqeve qira është e zoni, thot për mësësëm, për ata që botutën me thirë e zonin, thot për mësëm, kush e thirë e zonin për 12 vite? Thot ati i obligot gjeneti. Për çdo e zan që e bën për çdo ditë me transmetim, për çdo herë, ati i shkruan 60 të mira, kurse për çdo i ka me 30 të mira. Për çdo ezan, 60 të mira, për çdo i ka me 30 të mira. Kush e thirë ezanin për 12 vite? Ulema thonë, nuk është qëllimi këtu për çdo, ose 5 kohë namazit, që. Po nuk është nda për e si thirë ezanin, vazhdimësi e ka thirë. Thot, aj person, pas 12 viteve, për te obligohet gjenneti, ja, Allahut, së më qenë. Ai person kur e thirë muezini e zonin, edhe ata që e përsërisin pas muezinit, edhe për ta do të kesh probleme me linal. Thot për mësëm, kur muezini thot Allahu Ekber, Allahu Ekber, edhe njëri prej atyre që janë namazfazve, ose prej ju shtot Allahu Ekber, Allahu Ekber, pas imomin. Pas e thot eshëdhen la ilaha illallah, edhe i thot eshëdhen la ilaha illallah, pas e thot eshëdhen e Muhammed Rasulullah. Edhe ti thua është edhe Muhammed Rasul. Derisa vjen hayya ala salat, ti thua la hawla wala quwata illa billah. Hayya ala falah, la hawla wala quwata illa billah. Edhe përfundon me Allahu Akbar, Allahu Akbar, do thot deri në fund të zonit thot pemshem. Kush e thot? Nga zemra e tij do të hyjë në xhenet. Ti e ke thon me gjuhë, edhe thot me zemër. Apo fillimisht do thot me zemër, kush e ka thonë sinqert. Dhe ka shqiptuar me gjuhën e tij atë që e ka thon muezini, me len Allahut ai që e bën atë do të hyjë në xhenetin e Allahut subhanahu. Ruaqja e avdesit edhe ripërtrirja e ti, thot për mësësem. Me një adith, thot që kur u zgju për mësëm mëngjes e thiri Bilalin, i tha, o Bilal, tha, me qëfar vepër ma te kaluve në gjenet. I tha, për mësëm i thot Bilalit ashtu. Tha, se unë e prom, tha, e po gjenetin, edhe dëgjova, ose dëgjova hapat e këm vetua duke hec, atë gjurmën. Edhe ishe për para mua, e i tha Bilal i radionu, i tha, ja, Rasulullah, tha nuk ka ezan që kam thirë vetëm se pas ezanit i kam folë dy rekate, edhe nuk ka mundësi që mu ka prish abdesi vetëm se une kam marë avdes me njëherë, nuk kam marë avdes, e i thot përshem me këtë make te i kalu o Bilal. Duaja pas avdesit, është një prej shka që hyës gjenet. Thot për mësësem, kush merë avdes, edhe për kryen avdesin e ti, edhe pas të i thot eshëdhe la ilaha illallah. Eshhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Jam Tirmidhiu shton Allahumma jani min at-tawabin wa jani min al-mutatahhirin.
thot ati i hapen të dyrt e gjenetit dhe hyn nga cila der të do. E do gjenetin shumë e thjesht. Kur mera dhes, thuaj e këtë luqe me len e Allah të suqe. Për kujdesja për 5 kohët e namazit, Allah suqe thot, walledhine hum ala salavatim ju hafidhun, ata thot që erue namazin e tyre, ulaike hum ulwari thun, ata pikrisht janë të cilët trashëgon, trashëgimtarët, thot Allah, elledhine jerithun e firdause hum fia khalidun, ata do të trashëgon firdausin, ku do qenë atje, për gjithmonë, thot për nësem, kush për kujdeset për 5 kohët e namazit, për rukun, sejden, kohët e tyre, thot edhe e diqen hap për i Allahut, a i do të hynje në gjenet, me transmit, apo i obligohet ati gjeneti, apo ati i ndalohet gjenimi i Allahut azbujen. Shkuar janë gjami për me fal namazin me gjemot, thot për mesesem, thot kush shko në gjami, në sabah, apo në mbrëmje, thot Allah për te ka përgadit një vend pritje për saher që shkon a i në gjami. Për te ka përgadit një vend pritje, që nuk kupton që është do qëtë gjeneti Allah gjelë me jadit qëtër, për tre gjëra që Allah siguron për to, një prej tyre është një burri cili ose një njeri cili shkon në gjami, a i do qëtë i sigurt, Allah i siguron. Qëfar i siguron ati Allah gjelë? Allah i siguron ati që a i personi cili shkon në gjami, gjitha të shpërblime që i ka, nëse ai ndron jetë do të hyjë në xhenet. Nëse nuk ja merr Allahu shpirtin, ai do të kthehet me gjitha ato shpërblime që Allahu ka premtuar për te. Allahu është garantuesi më i mirë. Allahu ja garanton atij që shkon në xhami me fal namazin me xhamat. Po ashtu për kujdesa për 5 kohët e namazit, veçanti namazi i sabat edhe i ikindis, thotë pemsem kush e fal sabon edhe i ikindin, me len Allahu do të hyjë në xhenet. Po ashtu kush i plotson zbrastirat në saf ose në safë, ose në rreshte. Thot, për amesesem, si pas ajshës që transmiton, thot që Allah Zogjel dhe me lekët luten për atë, normalisht që luqja këtu për qëllim është luqja e melaqeve që ata luten në kërkojnë falje, kurse luqja Allah të është qëllimi, do thot që Allah i falë. Ata të cilët i lidhen safët, i bashkojnë safët. Dhe thot për amesem, kush e plotson një zbrastir në safë dhe nuk le hapsir, thot Allahu ati do t'ja ndërtoj një shtëpi në gjennet dhe Allahu me atë vepër do t'ja ngrite ati gradën. Po shtu prej veprave qera është ledzimi i Ajetul Kursi pas namazit, qëllimi është namazit fars. Thot për mesesem kush e lezon Ajetul Kursi pas gjdo namazi nuk e pengon atë të hyje në gjennet asgjë përvece vdekja. Vdekja është pengesa, do thot qëllimi është tu, që sytë vdese do të hyjë në gjenetin Allah. Nuk ka mundësi me po gjenetin Allah, pa mos e shiju normalisht vdekjen. Për kujdesja për 12 rekatet na file brenda ditës edhe natës, thot për mesem nuk ka musliman i cili i falë për Allah 12 rekate na file, jashtë farzit vetëm se Allah do t'ja ndërtoj ati një shtëpinë e gjenet, apo ati do t'i ndërtohet, do t'ja ndërtoj një shtëpi me to në gjenet, apo është aditi kështu më mirë. Ati Allah do t'ja ndërtoj një shtëpi në gjenet, apo do t'i ndërtojt ati një shtëpi në gjenet, kështu ka transmitimi. Po është prej veprave qera është namazi i natës normalisht që është vepra e rëndë, nuk është e lehtë. Por ata që e falin, për ata është kënaqësi, është rahati, është diçka që nuk pakut me asgjë. Ata që nuk e falin normalisht që për ta shumë erant, sepse nefsi për me luftua shumë erant, e pikrisht për këtë shpërlimje shumë i madhë, e shpërlimje gjeneti. Allah, thot Allah zë gjelë, kenu kaline minë lejli ma e gjehun, o bel esari u mjes të këfirun, thot, ata janë do thot pak që flinin natën, zgjoheshin do thot natën, pak flinin, kose na gim ata kërkonin falje për Allah zë gjelë, thot për amë, sësem, oju njerëzi, për hapë në selamin, jepni ushim, të varfre dhe vizitoni farefisin, mos i shkëput një lidhjet dhe faluni natën kur njëzit janë duke fjetë do të hynë në gjennetin e Allahut. Thot për amese sem thosin në gjennet janë disa dhoma ose ka dhoma, ku shiet pamja jashme nga brenda dhe pamja e brendshme nga jasht, e për amese sem thot që ato i ka përgatit Allahu për ata që japin ushim, që ata janë të but në fjalimin, në fjalët e tyre, janë të vazhdueshëm me gjerim dhe natën falen kur njerëzit janë duke fjet. Po ashtu një prej veprave që e fut njeriu në xhenet është agjërimi, thotë pse kujt i përfundohet
me agjerimin asaj dite, do thot njeri kur përfundon, kur vdes, e ka agjeru atë dit, thot do të hyjë në gjennetin. E Allah dhe poshtë hadithi njohur, që në gjennet është një dere cilë e kojmë në Rejan, atë i do të hyjë, do thot agjeru si ditën e kiametit, dhe nuk hyjë qëtër përvesa atyre kur hinë ata, atyre mbyllë dera dhe nuk hapet për dikë tjetër. Poshtu haqji, edhe telbia, ose tehlili edhe tekbirin haq. Të janë dy vepra që e fusin njeri unë gjenetin e Allahut. Thot me mësëm umreja deri në umre është shlyësin e mëstyre, dhe për haqjin e pranum nuk ka vepër, nuk ka shpërblim tjetër përveç se gjenetit. Dhe thot me mësëm kush ban tehlil në haq. Tehlil thë në lemot është ose dhikri për gjithshum, me bo dhikër gjatë haqjit, ose me thonë dhikri që është numre dhe në haqë, lebejk Allahume, lebejk, lebejk, la, shërike, leke, lebejk, thot kush thot kështu, vetëm se do të përgëzohet, dhe kush ban tekbir, thot Allah të bërë, vetëm se do të përgëzohet, e i thanë me gjennet, tha po, e këto ishin disa prej veprave, me lina lot vazhdojmë me veprat e tjera, sepse unë e tjeka ka shumë, po shkurtimisht disa prej tyre, thjesht një përmend, ose një kujtim, që sa do pak të na freskojnë, ose të afreskojt atë memorien ton dhe të na bëj një refresh imanit ton me qëllim që vetësojmë sa do pak të kthejmë disa prej veprave që i kemi harru. Mendojmë që janë me vlerë pak mirë, por realisht ato janë shumë me vlerë. Tu mendu që të përmirësojmë që të bëjmë gjëra tjera më modështore, kemi praktikë disa vepra të cilat janë me ne për diçmëri, shpërblimi i tyre është i madh, andaj mos ta humbim atë shans me lena lut. Elus Allah që ta vëmë prej tyre. Wa kullu qawli astaghfirullah li wa lakum. Walhamdulillahi rabbil alamin.